Në fakt të gjithë ata që e din historinë e emërtimit të Koplikut qytet për herë të dytë dhe veçanërisht në kohën e shumë viteve më parë, ai që ka ndikuar drejt për drejt që Kopliku të marrë këtë status ka qenë ish antari i byros politike, një herëzi sekretari i parë i Shkodrës Muho Aslani. Në një intervistë për televizionin Kopliku, i emocionuar shprehet me respekt për popullin e Malësisë së Madhe dhe kujton se si lindi ideja që Kopliku të asokohet fshat të jepet emërtimi qytet. Marova Universitetin Bujqësor në Kamës, me caktun instruktor për malësin e madhe, që nga via vaks e deri në vërmosh. Me thanë drejten, ishe zonë e fështirë, me gjithë se kjo zonë ka pas gjithë një kuadrat mirë, patriot mirë, adetarët mirë, po dhe njërës shumë të mirë në gjithë drejtim që i ngarkohet e partija në atë kohë. Ardha këtu, po nësha në një popull, shumë patriot, shumë adetar, që i kanë mbrojt të troje historikisht që me dhe gjëllullin e vazhdimisht kanë dërë gjak, po dhe kanë mbrojt troje shqiptare. Po në ola këto, jo vetëm mes të malësorve të familjarëve shumë të mirë, po ma shumë ishe nërgjegja, ishe burnia, ishe atë dhe dashuria dhe vlazëria se sa friga. Në atë kuptimin në këtë gjitha njërë shumë të mirë, në mes të rëtë që një njëzin, Cëllësufin, Anrevanin, Bimualin, Paloklunin, Gjemal Selimin, e tjere tjere së për i përmeni gjithë, se kam punu me to, por unë jam nga bërdica male. Po në këto, në malësin e male, u Bornova, këto u bera një kuader i aftë, si mas meje se këshumë ka vlesu partija e në Verhoxha, edhe me thanë të drejten, ishi njerës që punuan për këte vend, dhe e nërtuan këte vend. Në atë kohë, ishte Solbaholi, sekretari parë për Shkodrën, unë propozova se ishte fshat Kopliku, nga fshat thashtë të bajmë qytet. Kisha punu edhe nga jugu që imqo që ndikur në për aksione, në për njerë tjetën. Mi thashtë, pa tje janë 3500 frymë kisha të fshat i Koplikut. E propozova, u me ratu si qytet Kopliku. Dhe me thanë drejtën, e kisha që ta basha qytet nërmat bukrit në Shqipëri. Edhe fillum në nërtimet, nërkova tërë nërmarjet me bëgane i palat, fillun më nërtu, u ankote Vishajuka, ka kënjë që i kishe në grumullin për më prishin depot, u ankote Muhammed Abdyli ka herë se për në prishin lokalitetin e tjera, po si dhe qëtë e fillum një punë të malet mirë.